konflikti për motive pronësie, një person në bulqis godet me thik, vëllan dhe nipin. Një ngjarje e rëndë me pasoj plagosje ka ndodhur në bulqis. Ngjarja mësohet se ka ndodhur rreth orës 17:00 në fshatin Ostreni Math, ku gjatë një konflikti familjar janë përdorur edhe thikat. Hiqmet Tola, 43 vjeç, banues në Ostreni Math, ka goditur me thik vëllan dhe nipin e tij. FT, 52 vjeç dhe AT, 25 vjeç, të cilët po marrin ndihmë mjekësore në spitalin e Peshkopisë. Gjatë këtij konflikti kanë marrë dëmtime të lehta dhe shtetasit CT dhe AT, nana dhe gruaja e shtetasit AT, të cilat kanë marrë ndihmë mjekësore nga mjeku në banesën e tyre. Konflikti dyshohet se ka ndodhur për motive pronësie. Shërbimet e policisë kanë shkuar në vendin e ngjarjes ku pas ndërhyrjes së tyre është parandaluar për shkallëzimin më tejshëm i konfliktit. Hiqmet Tola është ndaluar nga policia, i cili pasi ka marrë ndihmë mjekësore në spitalin e Peshkopisë, është shoqëruar në ambientet e policisë ku po kryen procedurat për arrestimin e tij si i dyshuar për kryerjen e veprës penale plagosje e rënd me dashje. Vjojnë hetimet për zbardhjen dhe dokumentin e plotë të ngjarjes.